ne kemi ble dhe kemi nënshkru kontratat shumë të rëndësishme, dhe më thonë, me partnerët tonë. Dhe normalisht se janë disa procedura, dhe më thonë, edhe prodhimi tyre, por qëllimi kryesor i joni, edhe i forcës, edhe i Ministrisë Mbrojtjes, që të blejmë pajisje të reja, të sofistikune, të kohës, dhe të vazhdojmë projektet. Janë disa informacionit që fatkesisht tash nuk mund t'i ndoj, po mund të them që ne kemi bërë kontratat që janë shumë të rëndësishme, dhe më thonë, për neve vetë, për neve si forcë, po edhe për Kosovën, dhe jemi në proces dhe jemi në rrugë shumë të mirë që t'i kemi shpejt disa pajisje që janë të nevojshme dhe domosdoshme.